Urim shkurt e sakt, Sara tha këto fjalë për DJ PM. Një nga çiftet e Big Brother VIP Albania është dhe blogerja Sara Berisha dhe DJ PM. Ata I rezistuan dhe ambientit jashtë shtëpisë së Big Brother dhe duket se po e jetojnë pa shumë zhurm raportin e tyre. Madje sot PM ka ditëlindjen dhe Sara ka zgjedhur ta urojë të dashurin e saj pa fjalë të mëdha. Faleminderit që je në jetën time. Gëzuar ditëlindjen dashuri, shkruan Sara në Instagramin e saj. Të dy po vazhdojnë lidhje në distancë dhe projektet respektive. Sara në këtë sezon e pam si prezantuese tek Kosherja, ndërsa PM është mjaft aktiv me mbrëmjet e tij në koncerte të ndryshme.